Jemi bashkë në Retro Time. Kthim në vite dhe sot në këtë puntat do ta kemi kthimin në vitin 1980, viti i zërit të fshehur dhe i ritmit të jetës shqiptare. Po ashtu mund të bëjmë edhe një hyrje për këtë vit, të cilin e kam përgatitur me shumë ngishmëri se më pëlqen si vit, se ka edhe shumë gjëra misterioze brenda tij. Në vitin 1980, Shqipëria dhe Kosova ishin dy botë të ngjashme, por edhe shumë të ndryshme mes njëra tjetrës. Në shtëpitë shqiptare radioja ndiste shpirtrat, muzika mbushte dhomat dhe librat e rinj u lexonin fshehurazi ose me kujdes. Ishte një vit ku arti, edhe pse i kontrolluar, gjeti mënyra subtile për të komunikuar ngjeshmërinë dhe identitetin e njerëzve. Sa i përket pjesës së muzikës dhe zëri, po ashtu edhe kënga, por jo vetëm zëri dhe muzika, se tek e fundit ke zëra që janë po ashtu të mëdhenj sa muzika dhe pavarësisht që nuk kanë një tingull adekuat për fjalët e tyre, por edhe fjala në vetë është tingull. Në vitin 1980, muzika shqiptare ishte e ndarë mes këngëve patriotike, popullore dhe atyre lirike, të transmetuara në radio. Radio Tirana ishte në tingujt gjithmonë të Vaçezelës. Këngët më të njohura të vitit ishin Fjalët e tua nga e cila mund të konsiderojmë ishte një këngë lirike dhe romantike, dhe po ashtu Buzëqeshja jote, një nga këngët e cila përjetonte më shumë transmetim të fshehtë për ndjeshmërinë dhe artin. Po ashtu nga ana tjetër në Kosovë, në Radio Prishtina, Nexhmie Pargarusha me këngët kryesore në repertorin e saj, për po ashtu për vitin 1980, Baresha dhe Kur më del në derë. Baresha ishte një këngë me mesazh për dashurinë dhe identitetin kombëtar, po ashtu nga ana tjetër, Kur më del në derë është këngë romantike me melodinë e saj të paharrueshme. Arti popullor dhe qytetar, këngë me motive lirike dhe tradicionale shpesh të interpretuara në qytet, nga qytetarët në mënyrë të fshehurazi. Mesazhi i muzikës i viteve në 80-ta, Shqipëria kishte patriotizëm moral, moralin në veçanti po ashtu, dhe dashuri të thjeshtë, kurse nga ana tjetër Kosova kishte identitetin kombëtar, dashurinë dhe traditën. Do të lusë regjin, ta gjeni këngë të Baresha, domethënë si Baresha ose kënga tjetër ishte Kur më del në derë, e cila ishte një këngë shumë romantike nga Nexhmie Pargarusha, dhe më pas do të rikthehemi përsëri në studio. Qëndroni me ne. Janë tua të rreshme, qenë të vrashta për mes gjuhë tashnin time, as që ditën me ngushlue, as dhe qaste kur për ty unë syti meksha. Janë tua është e vrashta, s'qenë qenë me pajtu e zemrën time, ishin vetëm të kue, asa tjetër nuk na lidhe. Kur një ditë të hefti për buzën nga të gjithë, dhe dëshiron të kesh prap në kënda për veti, mos kërkos të im të unë, se ngratësia në shpirtin tim, ka shumë kohë që të luturon për ty në mshim. Kur një ditë të hefti dhe kupton se i e fajeton, se unë ende po jetoj më fatë me ty, dhe qka do që tash
shumë vonë për shpresën tonë, për urrejtje dhe dashni për ne të dy. Çdo mesnatu shoh në ëndër, gjoja se po flen pran meje si dikur. Çdo mesnat zgjon kujtimi se më lodhi dashuria me këto ëndra. Çdo mesnatu shoh në ëndër, si largohesh ti e heshtur pa buzëqeshje. Fjalët e fundit janë për ty, sytë e mi janë tuj o tu. Kur një ditë të shti për buzën nga të gjithë, dhe të shkron qa kesh pram tokën nga për veti. Mos kërko strehim me unë, se ngrotësia në shpirtin tim, ka shumë kohë që fluturon për ty në mshirë. Kur një ditë të qi dhe kupton se je fajtor, se unë ende po jetoj më pa në dashni. Dhe qka do që të shpremton, a shumë vonë për shpresën ton, për urrejtje dhe dashni për ne të dy. Kur një ditë të shti për buzën nga të gjithë, dhe të shkron të kesh prandove nga për veti. Mos kërko strehim me unë, se ngrotësia në shpirtin tim, ka shumë kohë që fluturoj për ty në mshirë. Ka shumë kohë që fluturoj për ty në mshirë. Rikthehemi kështu përsëri së bashku, ku do të vazhdojmë edhe pak me pjesën e muzikës dhe artit shqiptar në vitin 1980. E lam pas Nexhmi Pargarushën dhe Vaçezelën, dhe nga ana tjetër është Lindita Theodori, e cila po ashtu ka lënë shumë gjurmë në artin shqiptar, në Shpirtin tim, e cila titullohet Këngë lirike. Për dashurinë dhe nostalgjinë. Nga ana tjetër e kemi edhe Në valle me ty, është këngë qytetare popullore, shumë e dëgjuar dhe në radio. Nga ana tjetër e kemi edhe Irma Kurti, këngë të transkriptuara nga Radio Tirana dhe televizionet e vogla qytetare. Dashuri pa fjalë, e cila është këngë romantike me tekst të thjeshtë dhe melodi të lehtë. Repertori i përgjithshëm ishte se muzika domethënë ishte lirike, u transmetua kryesisht në programet kulturore si Radio Tirana dhe Radio Prishtina, dhe këngët ishin të kufizuara nga censura, por repertori popullor dhe lirik mbijetoi fal zërave të artistëve të mëdhenj. Prandaj si përfundim do të lutesha edhe Regjin të na përshëndeste me një këngë nga Lindita ose Irma, Dashuri pa fjalë ose Në valle me ty, Në shpirtin tim, dhe më pas do të rikthehemi në studio për të folur për pjesën e letërsisë. Sot miqe dhe shok, ditëlindjen time plot me gas muroj. Do të vikte si asnjëherë të pres, sot më shi dashur në 20 vjeç. Ashtu si dielli tokën si e pjer, dhe qelli deti ti e pyr këtri. Me njeri tjetri ti duhemi lije, për fjallën rotën dhe të mi. E bukur është ajo si vetrinia, me jetën
stili tocco si e piedi, dove c'è l'idea ti e più non proprio, nei miei richiedi ti tu e mi miei, confiamo in roto dei toni. Ti papriko di resciocca di te mia, per il papà non mi va da sciolire, e bucuresta io si vetrimia, mi tembrò. Ti papriko di resciocca di te mia, per il papà non mi va da sciolire, e bucuresta io si vetrimia, mi tembrò. Ashtu si dili tocco si e piedi, dove c'è l'idea ti e piedi più dri, nei miei richiedi due miei, portiamo in rotta dei toni. Ti papriko di resciocca di te mia, per il papà non mi va da sciolire, e Bucuresta io si vetrimia, mi tembrò. Ti papriko di resciocca di te mia, per il papà non mi va da sciolire, e Bucuresta io si vetrimia, mi tembrò. E Bucuresta io si vetrimia, mi tembrò. Jemi bashkë dhe tani do të flasim për letërsinë e vitit 1980. Si fillim i kemi ato zëra që folën në shkretëtir, ose duke folur me një shpresë shumë të madhe për ndryshim. Siç e dim, Ismail Kadaret dhe Imri i Madh, roman me metafora mbi izolimin dhe diktaturën. Mesazhi përballje me pushtetin dhe tensioni i brendshëm i individit. Poezi të publikuara në revistën Shekullim, të cilat po ashtu i kam përmendur edhe në puntatën në fillim, të janë poezi me një vrull shumë të madh, me një frym shumë të madhe, dhe gjithmonë thotë që mund t'i kisha shkruar edhe më mirë. Po Kadaria ashtu thotë gjithmonë për veprat e tij. Mesazhi i shekullit tim është se janë simbolik dhe introspeksioni i tyre mbi shoqërinë shqiptare. Nga ana tjetër i kemi Dritëro Agollin me Hapat e mia në asfalt, përsëri një përmbledhje me poezi, me mesazh për qytetin dhe moralin socialist. Siç thoja, Agolli është më shumë pjesë e shpirtit të njerëzve të thjeshtë, domethënë të thjesht, jo në kuptimin e keq të fjalës, po jo të intelektualëve, të njerëzve të cilët nuk mund të kuptonin në mënyrë indirekte, e njerëzve që duhesh të ua thuash troç në sy për ta kuptuar. Dhe kjo ishte domethënë dallimi mes Agollit dhe Kadares. Njëri zgjodhi mënyrën indirekte dhe tjetri mënyrën direkte. Nga ana tjetër i kemi edhe tregimet e publikuara në revista si Zhurma e erërave të dikurshme, reflektime mbi njeriu dhe mbi njeriu e thjeshtë dhe jetën e përditshme, po ashtu nga Agolli. Nga ana tjetër Fatos Arapi ka publikuar poezi në revista dhe me përmbledhje të ndryshme. Më jepni një emër, introspeksioni mbi identitetin dhe ndjeshmërinë e mbrëmshme dhe shtigje poetike, përjetime personale dhe filozofike. Mund të themi se Kadari e ka atë pjesën e metaforës për pushtetin dhe rezistencën, nga ana tjetër Agolli është